Like, në krah djathtë e ekranit lart keni 3 pika pasi ti shtypni u delegisht i përpjetës, ok, amerikan. Një është shtypni dhe rritet numri i pikave nga 5 në 6. Se jo, nga 15, po ta shtypim gjithë. Edhe 46, sa është edhe numri atyre që kemi në këto momente. Ndërkohë jemi afër librit universitar, pikërisht në ish blok. Ora shënon 11:23 minuta në këto momente. Të rritet numri atyre që na supportojnë me like, faleminderit. Shkon në 6. Përshëndetje të gjithëve, sa po kemi dalë në hyrje të liqenit të Tiranës, pikërisht afër gardës së Republikës, ndërkohë numri atyre që na supportojnë me like vazhdon të rritet. Jam vajtë më 8. Ko janë shfaqur dhe rret mbi Tiranë, me sa duket pasdita do jetë me shi. Shpaqur arena kombëtare.